Pas ditve të tëra debatje, polemika është ndërtesa e kishës së shënë thanasit në dhërmi është shembur nga Inspektoriatin Dërtimor Urbanistik Vendor i bashkisë i Imarës. Ka ishka mjeftuar që të tensionohen mardhënjet me zyrtarve të lartë të qeveri son dhe asaj greke. Zëdhën si Ministrisë së jashtë me greke, e cilësoj në gjarjen si një akt të njëjtë me ato të gjiadistve që dhunojnë vendet e shenjta. E lumë reagime është kam vëshuar dhe nga kisha Ortodokse autoqefale shqiptare, drejtues të pëpët dë dhe partis minoritare mega. Në një reagim zyrtar, kisha Ortodokse deklaron se kyve prim është shkelje flagrante mes marveshje së këshillit të ministrave dhe të kësaj kishe, ku vetë shteti garanton pa prek shmërin e apsirave ku kryen rritet fetare. Kjo njari është një shkelje së drejtës universale të besimit dhe laicitetit të shpalur në kushtetut të shtetit, i cili merë përsi për në mënyrë të njanshme, prishjen e një objekti kulti ortodoks dhe në vend të ti dhe ngrej një tjetër, duke marë iniciativa dhe angazhime që nuk i takojnë dhe përbëjnë dërhyrje në qështjete brendshme fetare. Veprimet të tila të papërgjeshme dhe aventureske vë në rezik harmonim fetare në vend, duke kryur konflikte midis besimeve dhe komuniteteve fetare. Edhe lideri opozitos Lulzim Basha i quajti veprimin akt vandal të qeveris Rama, dërsa vetë kru e ministri Rama vion të mbaj qëndrimin e disa ditve më parë, kur e quajti garajt nërtesën pasja jo, ishte ngritur paleje mbi një vënd të trashgjimis kulturore. Pas rafshimi të objektit gjatë natës, gjatnatës, pjesësulmit të ti u bëhe dhe opozita. është e pabesueshme edhe për mua që ka koj që nuk që didhem, nga ushqimi i pa certifikuar që Partia Demokratike uja për ditë shqiptarve, njësoj si ato thertore të kthesës e kamzës, të cilat shisnin mishtë të therur në kore me zbaltës e gjakut. Një ditë më parë, kërë peshkopi Janu Latos zhvilloj një takime me e ministrin e dorejqur grek Aleksis Cipras, ku diskutoj edhe për këtë qështja.